Falinderit juve. Ndërruar teleshikues, ne tashmë do të shkojmë sërish në një lidhje të drejtë për drejtë, po tashmë në kryesinë e kuvendit aty ku ditën e sotme pritet të mblidhet pra konferenca e kryetarëve. Me mua në këtë lidhje është gazetarja Rugova Dunisha, e cila do të na përcjellë detajet. Rugova, të përshëndes, ka nisur mbledhja dhe çfarë pritet të diskutohet? Konferenca e kryetarëve do të nisë rreth orës 12, ku deputetët e opozitës dhe mazhorancës përfaqësues në këtë konferencë do të diskutojnë kalendarin e punës. Gjithashtu është e përfshirë në rendin e ditës së kësaj mbledhje edhe projekt rezoluta e propozuar nga Partia Socialiste për ngritjen e një komisioni të posaçëm antikorrupsion. Ftesën për këtë komision të posaçëm kryeministri Edi Rama e bëri vetëm pak javë më parë në kryesinë e kuvendit në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe me ministrat e tij, ndërkohë që do të vijoj puna në këtë konferencë kryetarësh. Nga ana tjetër, në orën 13 do të mblidhet edhe grupi i dialogut ku do të bëhen edhe propozimet dhe do dëgjohet komisioneri Ilirian Cilibashi, i cili është thirrur nga palët për t'u dëgjuar në lidhje me propozimet e palëve dhe implementimin e tyre për zgjedhjet e vitit 2025. Në fakt është riaktivizuar ky grup i dialogut vetëm një ditë më parë, pas dy javësh pauzë ku deputetët e opozitës dhe mazhorancës kanë bërë propozimet e tyre. Mazhoranca vijon të jetë e fokusuar tek vota e diasporës dhe ka hedhur sërish në tryezë diskutimin për votën e diasporës. Nga ana tjetër, Partia Demokratike vijon të këmbgul tek marrëveshja e 5 qershorit vitit 2020 tek rikthimi i koalicioneve. Megjithatë, duket se palët nuk kanë gjetur deri në këto momente, le të themi, një dakordsi mes tyre për të vijuar me ecjen përpara të reformës zgjedhore, ndonse nga të dyja palët lobohet çështja e votës së diasporës. Kryeministri Edi Rama edhe javën që shkoi e hodhi sërish për diskutim, madje mbajti edhe një fjalim në Athinë ku në një farë mënyrë ju premtoi edhe shqiptarëve që do të bëjë të pamundurën për t'i përfaqësuar atë në votën e diasporës, e cila pritet që të implementohet në zgjedhjet e ardhshme nëse komisioneri Ilirian Celibashi mund të themi i jep okejnë dhe drite një shile kësaj reforme dhe këti ndryshimi, nëse implementohet apo jo, nëse ka kohë të mjaftueshme apo jo për të hyrë në zgjedhjet e 2025-s me votën e diasporës. E qartë, Rugova, unë falenderoj për gjitha detajet, mbetemi në kontakt në rast se do të kemi detajet të reja.